ne qysh imsojmë, qysh i trajtojmë në përgjithësi edhe ti në klinikën tonë dhe po besoj gjatë ditës të bjen me taku shumë prej tyre edhe sigurisht që e vrenë edhe reagimet e tyre ndaj njerëzve, kështu që ashtë pikrisht ajo se qysh ne sillemi me ta edhe. Po, është edhe kjo që thot Arjoni. Normalisht qysh kemi edhe na një kujtes, kanë edhe kafsh një kujtes, edhe zakonisht kur kafsh dhe më thonë psojnë trauma në situatët të caktum, nga njerës të caktum, ata reagojnë sepse asociojnë me qatë situatë. Për shembull në qofë se zakonisht taksit shkaktojnë ma shumë dëmtime se janë të vozit shpejtë dhe ma pak kujdes, taksit me ngjyrë dëverdhë. Në qofë se viqë i vrejnë, për shembull që janë të rrugës zakonisht, shkojnë mas taksit me ngjyrë dëverdhë. Ose për shembull thët një vajzë ose një djallë, thët jam konë veç të jetë rrugës edhe më ka sulmu një qenë, që më ka ndodhë dhe mu me po, realisht të konë të jetë një vojzë rrugës pa bo kërgja dhe ka sulmu, po që me siguri e ka asociu diçka me veshje, me ngjyrës, me diçka të një personi tjetër që e ka lëndu maherët edhe pasaj ka ndodhë që kjo. Gjithashtu edhe pej eksperiencës të jam Turki kur kam qenë, dy vjet që kam përnu në Turki, jo rasisht quat edhe Istanbul dhe më thanë qyteti Macëve, ka shumë Macë atje dhe njës kujdesë njërës zakonë shumë, të fillu prej gjamiave, të fillu prej lokaleve shumë të shtrejta, do më thonë janë të hopëra për kafshët e rrugës, sidomos për macet, por është edhe një pjesë e njerëzve edhe në Turqi që i lëndojnë. Se unë kom punu në spitale dhe kom pa, do më thonë, qysh funksionin njëjtë aktivistat në Kosovë, funksionin edhe në Turqi, veç normalisht shumë, ata janë shumë përpara se sa na, edhe ata kanë pu që janë të lëndum, që janë të therën, që janë të djegën në spital ku kom punu, po që me shpres që i kena me ndryshu edhe ma shumë vitet e arshme, që shta dhe Arjoni, dhe më thonë me krasu me vitet e të dhejta, me ta është ka ndryshu shumë, po që me shpres që edhe në vitet e arshme, ka me ndryshu edhe ma shumë për të mi, edhe pse jemi në rrugë e do më thëmë përmisim e siper. Të këto macat në Kosovë që janë, a është raca e tjetër, a pse une mdoket që tutën shumë, do më thëmë prej njerëzve, e në Stambol nuk tutën, macat rinë që aty. Sepse tutën në Kosovë shumë. Po, se të tëra nuk jo frojnë dashni njëtë edhe nuk jo shenjë njëtë. Arin me ndje që ato edhe ta? Po, normalisht që po, a dhe janë do më thëmë të rezikume 24-7. Qof prej qenve të rrugës, qof prej njerëzve, qof prej makinave, dhe më thonë se ti veç qof se krahasën, për shambull është grupi i kafshëve për qenë, grupi kafshëve për mace, e krahasën që janë 25.000 vjeta për qenë, edhe dikon 7.000 vjeta për mace, që aty mundesh me vrejt përqindjen e njerëzës se janë ma shumë të orientu, ma shumë të qenë, se sa të modhe këtu në grupë shumë të në studje, ju e një ma shumë të orientu më prej, dhe më dhe ka qenë si preferencë për në mojtë një kofsh, për këtë arsye, në momentin që ti nuk e ushqe, nuk jebë dashni, ajo të që si armik, si më thonë. Arjan,